Së dërvishi, jo pa qëllim po e nisë me ju këtë epizod të Dumanit, sepse ishit njeriu që moderuat këtë takim. Pra keni qënë dëshmitar okular aty. A ishim të sakt me citimet, kishte shumë mesaj zoti Dumani sot. Do, thënë, isha në moderimin i takimit cili nuk ka qenë me median dhe për median, po ka qenë me studentët e fakultetit juridik të Universitetit Luigi Gurakuqi, edhe për faktin që zoti Dumani kështë studiuar në këtë universitet. Dhe si të shi takim e studentët dhe citimet kanë darë kryesisht nga pytjet e studentëve. Kam parë shumë pasaksi gjatë këti raportimit, dhe është e kuptushme, kur nuk e kej media nga fillimi prezent, ndodhin dhe edhe këto lloj historie. Po, mesazhi korrekt më duke e cituar me shkrim, që drejtohet studentëve që qëndroni idealist çështjen e integritetit, ku bëri një përmbledhje të punës të këtij institucioni, që duhet të thënë që ka 4 vjet tashmë që është krijuar dhe ka vetëm një vit që është funksional. E di që debatet për SPAK-un do të shkojnë, domethënë do vijnë gjatë, do ketë kundërthënie, po çështja është kjo që duhet gjykuar në një dy plane, mendoj, domethënë në planin e përgjithshëm dhe në planin e çështjeve të veçanta. Dhe në plan e përgjithshëm pyetja është kjo, a jemi më mirë me SPAK-un? Do të thënë, a është më mirë që vendi e ka SPAK-un apo është më keq? Do të besoj që këtu do shumica e njerëzve, po besoj që shumica dërmues do të thotë që ky institucion po. Do të thënë, është institucioni i duhur sepse kultura e pandëshkueshmërisë që ka qenë si thua e konsoliduar nuk është më. Do të thënë, ajo kultura e frikës në thonjza ose pa thonjza tashmë është ngjitur. Për çështjet veçanta diskutojmë sepse nuk bëjmë fjalë që kemi një institucion perfekt. Në kuptimin e citimeve nuk më duket të saktë gjëja sepse pyetja ishte çfarë do të arrish në 5 vite të ardhme si një student, do mjaft impresionuese besoj për cualitetin e pyetjeve që bëri. Dhe ai tha që në 5 vite dua të thyej mitin e pandëshkueshmërisë. Do të thonë nuk ishte që Po ju marrë dhe një konfirmim tjetër që bëri lajmin dhe jehonën e medjave sot, kur u pyet me gjas për Edi Ramën, Ilir Metën, çështjet caktuara që janë edhe zhurma e SPAK-ut, tha që rëndësi nuk kanë emrat për provat. Këtë mund të ma konfirmoni, besoj? Jo taman në këtë pyetje. Pyetja ishte shumë direkte, pa i tha që unë nuk flas për çështje konkrete, por dua të them një gjë, që dhe çështjet që janë përfolur, që nuk janë të regjistruar, janë të regjistruar dhe SPAK-u po i heton, dhe nuk foli për çështje konkrete. Çështje konkrete.